Ej, unë jam Gania, i këm 12 vjetë, unë përqerë me shku në shkollë, me mësu, edhe unë përqerë me lujë futbol. Vesh për para, punë që kërë në bashkë mirë. U më ndësha me fitu pare, me ju ndimu familjes të ilo gjoma fëkjereve. Beren pa i vetë heq a dojshin. Ka njerë u mërzesha, shkësha i qësha, puthje që i kavë në përkjerë. Vesh tash pun kam ndryshu. Tash ja kam rrisë me shku në shkollë rregullisht. I bëj detyrat dhe kshirë rezultatin. Pelem sa dhe kom marrë një yll. Bab, pritëm! E kemi një traktor dhe një lopë që në ebë tomel të freks. Boba e më shetë tomelin, të është në bujna biznes. Tash e kemi një jetë matë mirë, baboj ku disët për neve, unë du të në mësu ma shumë. E tash përshke më ështru, më bu gati për lojën e ardhshme.